pa orientim, sepse atëherë s'kisha as internet, as e-mail, e ndërgoheshin gjitha gjërat me zarfe dhe me letër. Por që arrita të lidhesha me këtë grup, me këtë qendër, dhe kam fituar dhe atje disa çmime. Po mendoj që të organizojmë me veprat e fondit të këtyre, domethënë të Eurohumorit, asociacione, shoqata primalve, të organizojmë një ekspozitë me një 50 punime me artistë të njohur goxha me një fjalë në Tiranë gjatë pranverës, domethënë pranverë, nëse do të arrijmë këtu do jetë gjë e këndshme sepse më pëlqen të sjellim çik në Shqipëri, domethënë të tilla ngacmime që njerëzit e kanë syrin dhe nuatin dhe gjetin batutën artistike shqiptare dhe e zbërthejnë shumë mirë karikaturën, dhe me thënë i bënë për të qeshur dhe një kosisht dhe për të menduar dhe nëzirë edhe për të menduar një kosisht, e vërtet. Ndërkaj që keni në fakt shumë vite, zotë Argim, që jetoni në Itali gati 3 dekada, edhe më thatë që diçka ju sjellë dhe ju risjellë her pas herë në Shqipëri. A keni menduar, e pare njerë si e shikoni Shqipërin, sa herë që shkoni edhe riktheni sërish, dhe dita keni menduar ndo njerë për shumbull që të ngacmoni pak për shumbull të gjithë publikun me tema rreth politikës, me politikanët, si e keni këtë marrëdhënie? Unë në Shqipërinë zakonisht i prezentoj, unë si karikaturist nuk para bëj karikatura njerëzish, me një fjalë, nuk jam jashtë linjës. Kam bërë disa herë Trumpin që kam fituar një çmim në Brazil, çmimin e parë në Brazil me Trumpin, më pëlqeu ajo, domethënë unë karikaturën për se personave e bëj kur më vjen tamam, me një fjalë. Kur e kam kështu turbo nuk merrem fare. Shqipëria më pyetët si e duket, mua më duket gjithë morë mirë Shqipëria, sepse sa erë që vinë që dy javë, gati dy javë, jo më shumë se një muaj, edhe brënda një muaj nuk të ikën malli akoma, kuptoj nuk i akoma që të zbresësh në tokë dhe të një oshalet e njëzme së problemet, por që këto sot i ndjeki në rritët sociale dhe bashkjetoj me të gjitha situatet me një fjallë, kështu që qa po shikojmë tani problemet politike që po shikojmë tani, do me thënë, ndoshta janë bërë dhe të bezdishme, për ne dhe ne që jetojmë këtu, jo ju që jetoni aty që i keni për ditë, sa apë televizori, kështu që unë do të këshiloja, sa ma artist të ftoni që t'i bëni konkurencë politike, politikanëve. Sa më shumë artist. Ekspozoni sa më shumë artist, pianist, violinist, daullegjinjë, piktor, skulptor, njerës që të dajë të mbushet televizorit shqiptare me fytyrat e artist.